Shikues të dashur, mirë se vini në këtë edicion të No Fill për të informuar me të gjitha ngjarjet më interesante në botën e showbizit. Pjesë e programit tonë do të jenë informacionet më të reja për personalitetet që po bëjnë bujë, lajmet e fundit dhe shumë më tepër. Prandaj ju ftoj të qëndroni për të zbuluar se çfarë është në qendër të vëmendjes këtë javë. Fillimisht ju ftoj të ndiqni bllokun e lajmeve. Fotografitë e Lotina Azirit dhe Mozik gjatë kësaj jave përmbujt të madhe në rrjetet sociale duke të rrequr fomentin e fansave dhe portaleve. Çifti u shfaq në dasmën e motrës së Lotinës, kënga e Azirit që u mbajt në një ambient madhështor dhe elegant. Lotina kishte zgjedhur një fustan të kuq të gjatë dhe të ngushtë i cili e bënte të duke elegante dhe joshëse. Nga ana tjetër, Mozi kishte veshur me një kostum të zi klasik. Ai kishte zgjedhur të përshtatej me Lotinën duke mbajtur një kravatë të kuqe. Një moment që u bë viral ishte video e Mozik duke vallëzuar në dasmë, e cila u publikua nga produksioni që realizoi gjirimet e dasmës. Video e u përhap në shpejtësi në rrjetet sociale dhe arriti mbi 1.3 milion shikime. Dyshim që Lotina dhe Mozik vazhdojnë të tërheqin vëmendjen në çdo paraqitje të tyre publike, dhe kjo dasmë nuk ishte e përjashtim. Me foto që po publikojnë së bashku, shpesh edhe duke zbuluar momente romantike, ata po bëhen një nga çiftet më të dashur dhe më të komentuar në showbizin shqiptar, duke ngjallur gjithnjë kurreshtje dhe interesim për çdo detaj të jetës së tyre. Me që jemi tek Mozik, vëllai i tij Getinjo gjatë kësaj jave publikoi një foto me të dhe theksoi se pavarësisht sfidave dhe intrikave që kanë kaluar, ata kanë qëndruar të fortë dhe të bashkuar. Në postimin e tij, Getinjo shkruajti: "I kemi mbijetur shumë kurthave, shumë dhelprave në formë njeriu. Shumë e dashakeqi ka bë plane me na njollos dhe me na thy. Sa më i fort po u bëjshe po të vike armiku. Po nga njera armiku po haroj ke që frik kemi vetëm Zotin dhe vetëm ati në shtruemi." Në muajin qershor, Getinjo mori një vendim të papritur dhe mbylli të gjitha llogaritë e tij në rrjetet sociale. Këtë lajm e pati bërë të ditur vetaj. Getinjo pati shkruajtur: "S'kam Instagram, Facebook as TikTok. Çka të shihni në emër tem është fake. Ju përshëndes." Kiara Tito vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes edhe pas përfundimit të edicionit të dytë të Big Brother VIP. Pas lidhjes së saj të dashurisë me Luis Eilin dhe lindjes së vajzës së tyre, Kiara ka qenë në vëmendjen e medias dhe fansave të saj. Së fundmi, ajo ka njoftuar se do të paraqitet në një program televiziv në Shqipëri. Kiara ka shprehur se ky program ka qenë një dëshire kahmotshme për të dhe është e emocionuar për këtë hap të ri në karrierën e saj. Rikthimi i saj në ekranin televiziv dhe angazhimet e tjera personale vazhdojnë të mbajnë në fokus jetën e saj profesionale dhe private.